Ky projekt sponsorohet nga Homax, e cila gjendet tek rruga e plastikave në Shkup dhe Taftaligje, tani më e keni edhe në Gostivar dhe Tetov. Që të duket shtëpia juaj më e mirë, ju ofrojmë mbi 20.000 brende të ndryshme. Burden Plastik, e cila bën prodhimin vendor tani më 20 vite në Shkup, për Ballkan dhe Evropë dhe me pika të shitjes tek rruga e plastikave dhe më gjërë. Për më shumë klikoni në www.burdenplastik.mk. Vo ta hir bre. A nja tjeta. Tu nja tjeta, je mirë. Mirë, si me, po ti, apo mune. Pa mirë. Ka shpia. Mirë, a bre ta hir bre, a bre. Ha. Nuk ban. Se? Lakën e kam shumë cmut. E kanë ranu dhimtët basi shumë valoj. Edhe qika e vogël bre, s'ka pas. S'ka pas shumë të punë që shmik shyrë cmutën. Pa provoj, po. Po, valoj. E, taksirati. E ka zonë e nisin? E nisë e ljumë e nisë. Ska më mirë se më kujdes për nanën sa është shnosh e kumën këtë gjendje smonë. Tahir, kam frikë vëllaji se shumë kam më mërzit e nisi. E maza ma keqë për neve. Nëra, shka do që të duhet? Dash për punë të që gjemë. Da është për në shpi, da që shikën. Zdi që të shka me të një mu. Zdi kjo këtë punë shkojnë me rrenë. Po. Sot në dhe këti, pa nese kam u në dhe ka unë. Qofë shfa që barë dhe të irë. Nuk të arroj këtë mirë kur, edhe këto fjallë të mira që mi thore. Po, për këta ne duhet kemi gjithmonë për një një tjetin. Po, valla, po, po valla. Hajde ditën e mirë, vazhdo, ditën e mirë. Mirë pafshin. Mirë pafshin. Kamber diçka? Jo, e lutë asë zonë, e të kalip gjithë dhejta. Mu nga lypa? Kaj diçka? Hajne mu më ka dalë, ta që së shpina dhe ta që dhejtë e mjeku. Ftof për vla, për nëmë. Ja, beso shtë të shumë. E kam pa tjetër më shku se folë. Një mamë ka dalë. Hajde, vë gjarë jemë. Shka i thanë. Oj, gru. A zbonit ma mira. Oj, një. Shtin e baba mrenda. Mësëtër e puftofët, ma keq po bëhët. Kuj motër, që e dhe?
gjallë jam. Sa ka ne? Lak, mas shpinë, gjallë jam. Në bas ka pëshur? U kry, gjallë jam, u kry. Dije se nanës ja ke bo një të mirë. Edhe shtë si këmë dalë hakësha? E, mërë gjallë jam. Sa hertë ka bajt në najotën kra, e në prejën ti e ke lakë. Ajo bilet nuk e konga, më rritë, e ti tash pik nën konga me dekë. Kushtave që me dekë? Ne, mërë gjallë. Kjo në najote, këtë nuk e konga bilet, më bo vezir, e më bo pash, e më bo sultan. Të në ke konga më bo bile dhe plak ka të mbjë. Kurse, ti sot e man kra, të i shetit, e të i thonë, o zot, kur talisma këtë nërë për i kësaj dunjoje, kuptohot, pak mi alesu, vinë të të nëvajë shka i ka. Jëtë më ranu, po anë. Se në mjek e pata me mjeku. E, mërë gjallë jam. Kujton që i del hakit, ha? O, biri jam. Në anës të një del hakit, kur? E, mërë gjallë jam, mërë gjallë jam. Vete Gjelalin. Se në gurbet që shendin mungesën e nonës. Ti këto e ki edhe mërzite. Dije se sprova më të madhe e ki e ti për momente. Këto të mundesh me dhonë provimin e jetës tënde. Ti këto e garanton ardhëmërin e jetës të ndë, o, biri jam. Po kreta jam t'i bobe, bob. Me punë e kumë lonë. Në katon me kërkan s'po dalë. Tu i nejtë e krija nonës, ditë e natë. Zdi mo se qka t'bëj, o, bob. Hëf, mitëmi, para do ditve u pash me nurën. I kish pëndë këshumë kesh me plakën e vetë. Vetëm e nisi me motën, a me ishte të kujdesë për ta. I kish pëndë zima si. Edhe unë e mora vesh, po si ti ndimojnë mas vetë se di. Rëste kësh mi pas në nënë gjallë. 24 saat i kësha nëtë për mikrije. O jenë ma. Oj, bi, nuk është keq me pregatit do është njëmë. Me i qute në pacanurë. Se bapë të madhë, fitanë për këtë. Bo, bapë, bile sot e po të anjetë për shpinë me qitë pite. Edhe atyve kam jafqit në një tre pite. Shumë mirë. Po atine dhe teshat s'ka kush va fatërënë. E nisi motre në vogël e ka, shka mundet me banja atë gjënaj? Po vetë një bërë. Shka të këtë nevojnë ja u kryj, ja sot ja kur? Lumi, unë i lumë për juve që u kam pitemi. Kështu ma zbarë një ftyrën. Enis! O Enis! Po, hajde, hajde! Po, hajde! Si e? Ajni mirë, rahat? Hajde, po e? Jo, sem për mëna, valla. Hajde, për dullë? Ja, valla, sem për mëna, më qoj baba. Edhe bëtëse i merë. Qëka të kesh nevoj për shpe? Qëka të duhet? Më shko që të rëkruni, hajde të na.
Shumë falënderit, Zoti koftë razimi ju. Amin. Shumë falënderit se beso që ngoshtena. Ne kam gjullë dhomi bedu. Zdim ku me shku për pare, qka me bau për pare. A di shka njës, mle dhe kitë që a kitë teshët, bere dhe më të rejme i pastron. Zoti koftë razimi. Shumë falënderit. Dëshirën që ka nevojë mrena dhe dok në më vonë. Më shkoj që tërkuni, të në hajde. Derën qëllë i kikë në përshë. Shumë falënderit. Shumë falënderit. Falja babës edhe bacë. Falënderit shumë. Hajde. Hajde, po kishë hive pako du. Ja, ja për të gutë. Vec ta që e manajti në venë. Falënderit shumë të gutë. Sva përës. Melek, ngo motër, e vogëli, s'do t'me t'i thonë këtë fjallë, po do t'me t'forcu në ti, do t'me t'i kujtu, nonën e kena shumë smutë, për ditë e ma keqë t'u bo, ti dush mu bo e fortë, ti s'dush mu mërzitë, i ki këtu vlavinë, i ki baba. Po më dhimët nëllë. Kretëve në dhimët. Kretë e kina nëllë. Edhe ti ki mu bo nëllë, edhe ti ki mu rritë, edhe ti ki me shiju kretë. Kretë nëllët e tona i kanë përcjellë nëllët e veta. Jeza ka vazhdu, s'kina që ka bëjmë. Vesh lutë në ti banoj fort. E di e ki maran, i e vogën, i e koni lethë me nëllën. Po dush mu bo e fort. Në regu? Në regu. Haj, mundër, qushtër. Kupër me e, mos mundër. O, bitë e mi. Kërë di që në në juj, edhe të më dhej i qitë po mendë dësh në lujtën. E para me ndo për fëmijët e Nurës, se të vogëni. Mendë më rinë atje. Valla, bab, bab keq, së provë e ronë, edhe qikën e volje kanë. Me konë burri smutë, ndryshe, po gruë është maranë. Hajtë, se për qëmë elmen të një mojë. Po, qka të thëjnë halkët, mund të nga delë fjallë, edhe qikës tonë, edhe djallit nërës. Valla dhe, veçme se pafshin se horë bombi. E po. Po ja u bëjve ba bukën për ditë, ja u qëni mirë ose dula. Prejtë, prejtë një ditë, menohem diqka. A sot, përgatit bë ushqimin. Ba qëjmë. Veç pak, ojnë onë. Për shërë, si onë, sopër e qka. Veç një ati lukë mereve, onë. O, Gjelja. A, kur gjo s'po ha? U mita të lukë të vë. Ja, ja. Beli një ati lukë, be t'i kishë marrë, be. Oj, plak. Habre di shka pak. Tja, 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 kryjët, sheli vritka. Po zban pa hongër, oj, plak. Bre. O, bre, njës, bre. Oj, njës, që kemi punë be djallë sot. Ketë qërëm, be, bapë. Ketë me bapë gjyshin, në atërëm e të lijen të folë qërëm. Po le, bre, bapës, heç ko për shose. Me ditë s'ke fletë, o, djallë, u këpute. Ja, se kam për gjonë do drume e ta paj, bo, për... Për mund zepse. Gjom, s'kam gjom si. Lije bre dront, lije dront, për sa. Sa shkaj për shtrinat, s'te po veç kur më kujton t'mirat e nonës, shka qka ka bota njetën, po ngina si me flet dy dit.
O brem. Do Gjellarit me aqun e letër. Me dvene sa ma frik. E kom kri, bevo, vedhate kom kri. Po mas pak ti dhe af shkën deri sa ti mri letra. E dhate kom kri. E, mra gjallem. Më shumë mendo gjallem. Se gjithë jetën t'ka rrit me mund. Se jetën e ka sakrifiku për juve. Se ti je vladi kësaj none, o gjallem. E, për një jetë matë mirë. E le nonën në këtë mënyrë. Do me thonë luksi me shtrejtë se nonë e baba. Mërë gjallë. Ajo, babë, se unë jam këto. Edhe mu konë qka. Po, ty t'ka zonë taksirate, o gjallë jam. Dullo! Dullo! Po, bab. Ku je? Qe? Mere që to, a vëqojt e pacinu. Po, motër. Edhe, gja edhe i merin, edhe shpet më vini këtu. Po, bab, bab, një herë. Sa problem? Enis! O Enis! Hajde tu. Ja, bre. Hajde, hajde se isha të ishi nonën, hajde. Ja, fanderit. Që bukën vë banën gati vë prënëm, te isha të edhe pak kanë metë edhe... Për e zotë zotët, hajde him pak. Së mu, Enis. Kanë punë qera dhe qiri. Edhe te isha me ti prun. Dullo, hajde. Kur të mirat mos ju dafshin, inshallah. Amin, inshallah. Zotë i varrit shnetin. Amin edhe ju, inshallah. Hajde te. Hajde, shim. Falja. Fandet. Po me lek! O, gjem të mi. Unë s'jem rahat. Mu, vetëm për një punë në rahaton. Po, folë, babë, qëka e të ngushtu vetin? Cikën e kemi për martesë. Ajo, një burë do t'a merë. Një dhëndër do t'a bëjmë. Ndesh me fitu se babë e me bë mirë, unë du më njëherë me rahatu. Po, babë, ti dirisht e fëllë s'ke pranë mësit. Qëtë pas ka gjetë? Si që kam pas ka gjetë. Po kështu pas ka tjene shkrome, kismeti qikës. E unë, du mja dha në nërës për djallë. Për djallin, për Enisin. O, bab, ku e din ti atë që lipin nëse? Atë gajlën e nënës njëherë e kanë? Pas a jo është se nënën e kanë smunë. E ja sët, ja kur, e në ma mundet më unë gjitë dorën. Nëse shkon nuse Elma se vapin me fitu e mam zbarë të tjere në mu, ajo ka me ngu. Shko firma Elmen. Ajde shpet. Qo e babë Elma? Ajde Elma. Ajde bi. Ha babë, a të pas në dashtën? Po, po. Ullo bi. Nëse shkon e me fitu se vapë si për nënën tane, shkon të i bo një zmet shoqës nërës, së është edhe shumë e doptë, e smu. O babë, për mu më vjenë zërë me shku, biletulla dhe të vire me mu, sa ti kry punkt të letrija atë. Ja, motër, dojnë me të martu për gjelin e bacit nërë. Ti një burë kime marë, e dim që janë një familje o gjakit, po edhe kanë nevoj për njeri me pas. Unë deri sot, se akon prish as babës, as juve vlaznive. Qështë vendos një ju për mu?
Zotit bekof të pi. Êshtë di, kemi shku me të qesë në dorë. Me qesën e parë e garanton gjenetin, po nëse kujdes është me njërë, ha? Me qesën e ditë e garanton gjenemin, nëse i thua burit që në të adoroj nanë. E unë përshkë vetë të nura, të jaran jemë, dhe në otë vetë kam jabo për hajë. Hajde, Tajer, hajde. Hajde, Tajer. Unë gjithë. Mirëse e dhoste. Mirëse e gjithë. Mirëse e dhoste, Tajer. Mirëse e gjithë. Banor, si je? Si keni punë? Si bo, e është muna. Tajer, sa din ti? Qa që dhe na? Zot jere noftë. Ka njëse dhe mos me na njoftë. Pe e upë mendjen, edhe nuk po di se shka të folë, hiqë kërqysh puna. Zot e hajre boftë ota jere. Po shukyr e njësi natë e ditë përri për me krye. Ngrati edhe në punë zdi se kur ka shkue. Po qka me bota jërë? Na do të me jabo hizmetin, derin pikt fundit. E, s'ke qka ban. Jo. Në ka këshyrë tanë jetën. O, ta hirëve. Sa misafirt mi ka prite në grata. Nga nërë. Zdi qka të thamë, po menë gjithë i kanë të ti. Ta di halën. Zdi se qka të të një mëj. Po ti ke nevoj për një ropë në shpi, për gjallin. Valoj po. E di se si ke ato gajlis tani. Po, unë e kam një qikë të astretit. E me kokëm dash të përcjeli me zullë e të panë, si që duhet. Po për të të një mu, të kësha dhonë për gjallë. Qëka thu? E, Tahir, kom pa edhe ni, shumë burni. Po se mbjen shpi, e mlen të habitun, Tahir Seferi, beso ashtë të mëzohë nërë fund të avani. Ja përmurë, për kësi kohën, për kësi qastës, duhet miqtë. O, pa citaj, nëse na jena të sprovun për i Zotit, më se sprovo ti që gënë tante, ndoshta se meritone. E meriton se meriton, ajo bia ime. Edhe në gënë, këti thamune që ati kam. Qa jo anima ime për ju? Qikën, e kam dhurat për Zotit. E nëse i falemendrojme Zotit, po e la amanet në dorën të uaj, të ju. Gjaku im, robi juj, ju qoftë për hajrë, e u të shikofshit. Në koftë për arkëm i qasi. E bashi. Qika jote e bia jeme. Në kërë për hajrë pra. Hajrë paq. E kërë më spafshin të këshia. Ti e më gëzorë në mirë. Falemderit, kërë shpa që vërtë.
Nora, nuk për izjasi me sabët. Po ti mere qike në vogël, sante, e hajde mere në nusën së ma shpejt. Isha dhe zoti jaletëson shoqës tane, dhimëtë të zmujën, e i tritë, u gëzofshin për gjithmonë. Amin, amin, amin. Nëse, e të shka për shote, e së më do të kujdes në këtë. Uaj non! Asë nuk nina. Uaj non, qështë je? E që asë nuk nina, asë nuk fol. Baba tha gjithë në tjerëm ka fol. Po, po ka mërzit për Gjelalin. Ka me më shirë sytë e ngrata, e së më ka me po. Pa i kini qërë letër, a i kini kaldu që është e së mund. Letër e kina që, letër së në ka ardhë. A i me siguri versonisë. Rëjtë e mjërë qëtë. E, më i bja jemi. Më kujdes për vjerën nuk e ki obligim. Po me nderu vjerën, respekton burin tëndë, babën tëndë edhe vetën.